Kadal. Kadal, kadal. Qësht? Pasha zutën, halo, ku kanë ato? Që burë, që nuk e din, që nuk e farë lecë atje. Aj me bo, me rukë stupëcin e me qitë në kra, dikujt nuk e lenë pa ja bo saba. E, që për burë, kadal se, pasha zutën, une potu të namiro anë i pari. Veq, a mos e din ti, nuk e farë u dhe tjetër që shkon për të tovë. Rrugë tjetër me ndonë? Po, s'ka. S'ka rrugë tjetër dhe shumë keqë. Shumë keqë për arsye si sonte, jemi të obliguar të arrim pa tjetër në kuvendin e pajtimit komptarën të koptarë. Dë gjoti, sepse mbrëmë në Popova Shapka ka arritur dhe e prisi ynë. Pastaj së shpeti duhet të arri shumë i lumë të rrueshmi janulatos, pastaj... Shkelqesia e ti Pavle, pastaj i lumturueshmi Serafin, një miher i lumturueshmi Bartolome, dhe gjoti, pastaj shoku Dritëro, shoku Kicho, shoku Micho, shoqa Majko. Zakjo Kukurajko! Dhe gjomër kokter, mos të talti, ha? Te to van apret që të arrim sa më pare. Hajde, mos qëndro këtu, levis këmbët. Ja, vallohi, nuk levizi kur heq, levis ti pari, se ti nuk e një hatlicin. Aj, nuk e len kërkon tu me ka lukë një pori, pa ja shkep do stupë ca shpines. He, ore, a që i egr qenë ka kjo faleti? Qyre heq, që i egr, jo i egr, po i trant krejt. A në më dhe burë ta që i e kohë Ameriken ma zveti, ku për ne e vesh a komë në gjetën. Dë gjoti, ne duhet të bëjmë një strategji politike, dë gjo. Ne duhet të parë të asulmojmë dhe pastaj të kthemi që të dialogojmë rreth pajtimit komtarën dërkomtarë. Ha? Kush do me sulmu, bre? Ti do t'a sulmosh, ma mirësht. Ja, vallohi, në nuk u dzej. Mos ke frikë fare, ore, se do t'a bëjmë një strategji politike. Në emër të partis, ti aty do t'ja fusësh dy shuplakë. Dhe unë, në emër të pajtimit komtarë dhe ndërkomtarë, do të ndërhyj që t'u pajtoj, ha? Dhe ty do të dënoj me të holla. Ti pastaj do t'i ikish në shtëpi për t'i marrë të hollat, ndërsa unë do ngelim si hipotek. Po pas pak, dhe unë do iki. Kuptone? Qardhe? Jo, heq e kjartë. Në emër të partis, të shkosh dhe të jafusësh dy shpulla këti primitive, a dhe jo? Dhe të mos marrësh guximin që të kundërshtosh vendimet e partis se të shko koka të shko. Dhe gjove? Qashtu pra, tani para marsho dhe me vëmëndje të përqendruar, sulmo! Partizani luft po shkombe, ta marthullen me një dorë. Partizani nuk po shkone, ka madhune të një dor. La të miroj na me babe. Stop! Hu! Are ju! Ha! Dhe kjo, levis më? Nemen pajtimit komtar, ndërkomtar, ty kanë me qitë faqet flak, kur ti rasi dëshë flak. Oh, në ore! Dëgjo, po së të mama më qafshë! E, ki mama ti, ki mama! Dëgjo, a kjeti mama që të u? Mos mërë, si mërë të qosh dorë në vëlajen, mos të lutëm, ruaj e forcën për armikun. Falja vlajt, për partin falja vlajt. Kujna më javol? O, nuk këm javol, po këm e mytë këtë atë dhej. Kretë këm e mytë, këm e abosh, pili më abosë të borgën. Shop! Mos për keqëm, vëllaj, mos për keqëm, ore! Të gjo, mos e frisë, e prisë pajtimi të parë të ndërkomtarë, të gjo, ore, ti qënë, qënë i mërë, mos për t'i lutëm. Më që t'i i kur qënë, mos të lutëm, më lefin ruaj e për armikun. Falja, e? Leti djona të prolla, ti kretë pas ke haru që i kanë kaluat të dëlavere rrenat komunizmit. Po e di që ka bo kjo bre, e di që kjo e ka prish posën dërkomtare, që kina hekna me nëshkrua. O këm e mytë kretë bre, atë nëllë këm e halujtë. Po në emër të paqës, të lutim. Të që, po a jeti për posë, a unë e jam për posë dhe ato kontrolon tërkëmtorë. Edhe a di që ka po kjo. Kënë e ka prish posën krejt. E që këne e këne e këne në shku. O, këme mytë, bre. Mos, A, dakord, mos i dhëro, dakord. Po mirë, sa të dinojmë, sa thua ti, ha? 2000 marka, edhe ato, për hatët pajtimit komptare, ndërkomptare, që po dhu ti, se, farë marë. Qëfar bre 2000 marka? Po ku mi morën 2000 marka? Qëre, po ti ati që ju në punajti ata rëst, ata fukarot, e ata s'kanë pare, që që pëtëm. Sa për 2000 marka, me një herë në kitë venë, më nëshë më mytën. Mirë, dhe gjë, dhe gjë, dhe gjë. Dhe e përmë disi, ta përgjysmojmë, ha?
Të keshim vllaj, për 1000, ha? Çfarë marr këtu me myt? Çit. Ma të lutem, e di çfarë. Për hir të pajtimit kombëtar ndërkombëtar, për 1000 bën. Ha? Haj. Ha? Për hotët pajtimit kombëtar, mos i bëhu hajt për ja fal. Ku për mua bre? Po ku më morën e 1000 marka bre? Ah, vetë keshin, kur isha mysafir në shtëpinë tënde, nën shtrati ke aty. Ik tash, ik. Ik tani ti marr, shaj, ik. Ku më ik? Jo, dëgjo, jo, morë, më keq kuptove të keqen vëllaje, po me që gjuhe flet ti, s'kupton ti, unë i thash që ky, të ik në shtëpinë tia, që ti sjell 1000 marka ty, gjersa të vi ky, unë këtu do qëndroj si hipotek. E me bo mas mi pru paret? Ndaj, më të keqen vëllaje, unë jam burë, unë nuk të kënë njëmër vëllaje, unë jam intelektuali pavarur, unë jam njeri revolucionit vënuar demokratik, kupto ti. Po ti duhet më kuptosh, mërë bërë. Ane, hajtë cim, ti vesë këshëre. Me bo, mas më mirë përët, a pasa kisen. Qërtu në komo të apre, nikë... Mas të gjo, unë jam një ri pajtimit komtar, ndërkomtar, për të zotë, mas të jemi shqiptar, je shqiptar ti. A, ti jam po, që? Bire kanupin, gjolli, qashtu. Qato, muallin, ha? Lëdhe kështë të junë. Aha, Jakupo vje polici, lehte keti me mua, po të shojmë se gjdo i thuash policit. Po mos bëg, po bratime, Rnof Skenderbeg, Rnof Skenderaj, Rnof povro që poru në nënin e nuk po le me lehen qenin. Aaaa, ti shumire pas ke mësu vjeshen, hajte ka zëm tash, atë heci të këtia, që shteci? Bere qa vjeshen, dobro. Aha, shoku polic, un jam internacionalist. Kush është që ki? Internacionalist jam unë, thash. Po do gëtë koka shpion, atë ja futi një shkelm. Ja, më si a fut shkelm. Po mi a dhonë, dy shuploka edhe ato të nëzeta. Kështu, qësh e ti? E ti, për të cima, në kurdje cima, me report edhe për mu, në shajti, hajtë. Leci, të nëzeta? Nëzeta, më kështu. E, për mara. Dobro. E, qashtu, hajde shkuj. Kupolit, unë jam internacionalist, ore!